81 vjet heshtje, 81 vjet pa drejtësi. Njerëzit i ndanë, botën dhe paqen e kufizuan. Me heshtjen shpresuan e menduan se do të fikeshe e do të haronin. Por ti mbijetove në heshtje e në zjarë. Në çdo plagë që more, ishte një forcë për të ringjallë. Në çdo lotë që lëshoje, ishte një premtim të për liri. Po pse bota nuk të shehe, ti je me gjallë, se ku çamëri. Le të kuptojnë të gjithë se historia nuk harohet. Se zëri yt poshtë tim, nga çdo mal, ku gurët rrukullisën. Çamëri, ti je drita që nuk do të shuhesh kur. Ti je dritë që shndrit në çdo ditë. Një ditë do të zgjohesh, s'do të rish e fshehur. Do të ngrihesh me fuqinë e një dielli të ri. Me emrin tënd, botën do ta ndriçosh. Dhe askush nuk do të mund të të mbaj me të fshehur në heshtje. Po botë, që shpesh shikon me sy të verbër, dëgjoj zërin që vjen nga thellësia e dhimbjes. Nuk është thjesht një histori që harohet, por një thirrje për drejtësi dhe nderim. Çamëria kërkon të dëgjohet.